Kryekomisioneri i zgjedhjeve të 11 majit, Ilirian Celibashi, iu përgjigj pyetjeve të gazetarëve në konferencën për shtyp. Ai tha se nuk ka kontestime nga palët për tabelat që paraqesin rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve brenda vendit. Nuk ka fletë votimi të shtuara, as vota të trafikuara. Mbetet të vlerësojnë pretendimet që lidhen me sa është respektuar integriteti i votës së qytetarëve në procesin e marrjes së zarfave dhe kthimit të tyre përmes kthimit postar. Pyetjes a u aplikua treni bullgar në votime, Ilirian Celibashi iu përgjigj se nuk na është bërë me dije, por ajo që mund të them pa hezitim është se rasti duhet të hetohet nga organet e procedimit penal për t'i dhënë përgjigje shqetësimeve të paraqitura publikisht. Ne jemi në një marrëdhënie kontraktuale me DHL-n dhe jemi në momentin kur do të duhet të ulemi dhe do të ulemi me atë si kontraktorin tonë dhe të shohim se si e kanë përmbushur detyrimin kontraktual. Për momentin nuk mund të bëj komente, nuk jo për momentin, po nuk jam i lejuar që të bëj komente dhe të jap opinione në lidhje me shërbimin e DHL-s. Ne do të vlerësojmë kontratën dhe vlerësimi i kontratës nuk është opinion, është interpretim i zbatueshmërisë së kontratës. Do të ulemi me atë më së pari dhe pastaj do të themi ky subjekt, pra operatori, e ka përmbushur detyrimin kontraktual apo jo?